Një qytet me investime shumë serioze, me kulturë, me një shërbim të jashtëzakonshëm, por do të përpiqemi të marrim një informacion se cilat janë ofertat dhe cilat janë kërkesat, sa do të vizitohet, kush janë pritshmëritë e bizneseve. Kështu që bashkë bisedojmë edhe me kolegen Elsa Gjindoli. Elsa, të përshëndes. Të përshëndes. Atëherë qyteti i Korçës, siç njeh ndryshe edhe qyteti i Serenatave, me pret do vitë një numër të lartë turistësh në të 4 tastimet e vitit, pasi siç e dimë, qyteti i Korçës është një qytet 4 shtinor. Sipas vizitorëve, ky qytet së fal kulturë, histori dhe destinacione magjepsëse. Gjatë periudhës së dimrit, në fakt, ky qytet bëhet destinacioni kryesor i vizitorëve, pasi ata vinë për fshatrat e shumë turistik që qarku i Korçës së fal, gjithashtu dhe për ushqime tradicionale dhe sigurisht për dimrin e bardhë. Ndërkohë, sipas të dhënave duhet theksuar nga Bashkia Korçë, kapaciteti total i numrit të personave të akomoduar dhe struktura akomoduese të Bashkisë Korçë është 3.604 persona. Në qytetin, hotelet dhe bujtinat janë gjithsej 1.232 dhoma, që mund të akomodojnë 2.838 persona, ndërkohë në njësitë administrative, për sa i përket bujtinave dhe hoteleve, kemi 303 dhoma me kapacitet për 766 persona. Ndërsa përsa i përket kalendarit të Bashkisë për festat e vjetorit, mund të themi që kemi një shumëllojshmëri pra aktivitete që priten të nisi që ka data 3 edhe 4 vjetor, ku festojnë fëmijët, datën 6 vjetor më pas fillon mbrëmja poetike, në datën 10 vjetor autonom festa, një festival folklorik, dhe pastaj kemi dhe datën e tjera, pra datën 21 dhe 22 vjetor, datën 23 vjetor, dhe në fund përstudojmë datën 30 vjetor, ku kemi një kartolin nga Kori Lira. Vlen të theksoj që për momentin që ne flasim nuk kemi në fakt një numër shumë të shtuar turistësh, por pritet që ky numër të shtohet në fundjava ose pritet që të nisë rreshtet e para të dimrit, të cilat, rreshtet e para të borës, të cilat presin që të sjellin pra dimrin, dimrin e bardhë në qytet, ku edhe turistët që vinë preferojnë që të shkojnë në vende malore ku ka të bordë mund të zhvillojnë sportin e skive. Ka se çfarë ofron Elsa në fakt Korça, dhe unë falenderoj që e ka qenë saktë edhe me numrin e shtretërve, se është shumë e rëndësishme, ka një dyndje her pas here. Jemi mësuar që nga qytetet të mëdha për shumë si Durrës, si Vlora, ta analizojmë gjatë sezonit veror për atë se sa janë numret e hoteleve, hoteleria e të tjerë. Po nëse të pyes pak për stafin, ti ke bërë dhe një intervistë, do ta ndjekim, po nga perceptimi, a ka probleme atje me shërbimin? A ka probleme për të siguruar një staf që ne në fund ditës të smarim vetëm investimin që është shumë i mirë, ana kulturore, ne dim shumë mirë se çfarë ofron Korça apo edhe zonat të tjera aty përreth, por dim dhe këtë tjetrën që vendi ynë është në një krizë të jashtëzakonshme për fuqi punëtore. E ke hasur, Elsa, e ke konstatuar, të kanë shprehur shqetësimin gjatë punës këtyre ditëve, si do t'i presim vizitorët, si do dalin faqe bardhë në fund ditës, edhe këtë fund vit? Po, në fakt gjatë bisedimeve që kemi kryer me disa operatorë turistik, kemi vënë edhe anët e mira pra që ka ardhja e turistëve, po dhe anët e këqija, ku edhe në intervistë do ta shikoni që operatorët turistikë shprehin se në fakt investita fillo të përballojnë të këto restorante, fillo të përballojnë të këta turistë që vinë, pasi kemi një mungesë pra të forcës punëtore. Kjo është vërtet bëhet re në qytetet të tjera të Shqipërisë, po ndërkohë më së shumti vjet re edhe në qytetin e Korçës, pra kemi një mungesë të shumë të forcës punëtore, ku restorante të ditë edhe pra dhe hotelet që presin vizitorët vjen në vështirësi për sa i përket punës që ata kryejnë në përditshmëri. E kuptoj. Ndërkohë, po të mbetemi pak tek intervista që ti ke rezervuar edhe që na i ke sjell në fakt, para se të shkojmë të ndalemi atje. A mund të më thuash dy fjali çfarë informacioni more ose çfarë të bëri përshtypje, Elsa, se më pëlqejnë këto çështjet e turizmit jo vetëm për t'i përcjellë si destinacione, por ndoshta edhe me emocione. Njerëzore se në fund ditës atë kërkojmë, atë do të gjejmë, mikpritjen, problemet, pastërtinë e qytetit, ato ushqime tradicionale për cilat vuan i gjithë ky turizmi për shkak se ne më shumë i marrim nga jashtë se sa kemi produkt vendas ose sa e stimulojmë, edhe këto çështjet e buxhetit. Megjithatë pa hyrë te këto. Me çfarë u përballe ose çfarë të bën përshtypje dhe japim intervistën. Patjetër.
Në fakt, diçka që ne vëmre në qytetin e Korçës, sigurisht që është mikpritja që ky qytet të falë, në kohësisht mund të përmendim edhe ushqimin, sigurisht ushqimin tradicional të këtij qyteti. Në fakt, ajo që më bëri përshtypje ishte që operatorët turistikë thanë që kemi një dyndje këtë vit krahasuar me vitin e kaluar për sa i përket turistëve të huaj, kryesisht ata gjerman. Pra turistët gjerman janë ata të cilët kanë pronotuar jo vetëm për muajin nëntor, por kanë nisur rezervimet pra edhe për muajin dhjetor, pra të festave të fundvitit edhe Krishtlindjeve. Diçka që vjet re është që qyteti i Korçës në fundjavë është i mbushur plot. Ndërkohë, fshatra turistik si Darda, Voskopoja dhe Vespucci janë destinacionet kryesore që ndoshta turistë vizitor, edhe ata që janë planifikuar me autobusa, preferojnë të vizitojnë këto fshatra pasi marrin jo vetëm pjesë kulturore, jo vetëm pjesë historike, por gjithashtu marrin dhe një mikpritje të veçantë nga personat, pra mund të themi nga njerëzit të cilët jetojnë në këtë zona. E kuptoj, mirë, do të dikim një nga menaxherët që ti ke zgjedhur vetë, me intuitën tënde që ta intervistosh, është Elona Xhafa, në mos gaboj. Ndërkohë, Isa, unë të falenderoj për gjithë aso dhe në vëmendje kam përshtypjen se të jemi pak më shpesh së bashku, sepse fokusi është në Korçë, është në Pogradec, me të mirat edhe me problematika, do ta kemi në fokus gjatë të këtyre ditëve të pushimit, ku shpresoj shumë që me ditët e gjata edhe me fundjavat e gjatë pushimit kemi të rreshet e borës, po për këto do pyesim edhe Anirën e Gjeumit gjatë ditës së nesërme në vijim. Faleminderit për gjithsa ndave me ne, të uroj ditë të mbarë, ndjekim pak intervistën që kemi siguruar më herët. Elona, si duket turizmi këtë vit në qytetin e Korçës krahasuar me një vit të përpara? Atëherë, le të themi që kemi patur një sezon vjeshtor të suksesshëm, duke rifilluar me pas festave të gushtit që Korça njihet tashmë për festat që ajo ofron gjatë gjithë vitit. Shtatori, tetori ka qenë një bum turistik si nga turistë huaj dhe vendas. Jemi aktualisht në sezonin e festave, ku qezi, të fund nëntorit, jemi në pritje të kërkesave, kemi marrë rezervime me një kapacitet 20-30%, por jemi ende në pritje dhe kërkesa është e lartë. Përsa i përket prononcimeve elektorale që flasim, si duken, si janë? Rezervimet marrin çdo ditë duke pyetur për çmimet, nëse ka ndryshuar diçka, dhe realisht jemi në pritje të telefonatave çdo ditë. Ka nisur rezervime përsa i përket muajit dhjetor për festat e fundvitit? Po, ka patur një kërkesë të lartë edhe për festat e fundvitit, për Krishtlindje që na paraprin dhe pjesën e vitit të ri, dhe jemi në marrjen e rezervimeve nga ana e klientëve. Cilat janë? A keni ju paketa turistike për shtetën e Korçës për edhe për zonat të re? Atëherë, kjo do ishte një gjë mundësi shumë e mirë, ishte një bashkëveprim i disa aktorëve në treg dhe jo vetëm i operatorëve turistik, le të themi, për arsye sepse atraksione turistike kërkojnë dhe një gujë turistike dhe për qëndruar dhe turisti sa më gjatë në hotel do ishte me efektivitet u shikonte edhe nga instancat e tjera vendore apo lokale të qytetit të Korçës që të bëhej një paketë e tillë, që t'i ofrohej një paketë e tillë edhe turistit që vjen. Kryesisht vizitorët që vinë nga cilat vende? Atëherë kryesisht ne kemi punuar shumë me turistë huaj me rezervimet nga Booking, që le të themi janë gjerman, janë italian, janë grek, janë anglez, holandez të ndryshëm. Por nuk duhet lënë pa përmendur edhe turistët vendas, kryesisht grupe turistike apo nga qytete të ndryshme, të themi, të Shqipërisë. Ka vjerë të organizuar pra me autobuse? Po, janë dhe të organizuar me autobuse, grupe studentore, grupe familjare apo shoqëri të ndryshme. Duke bashkëbiseduar, çfarë keni thënë, çfarë përqind turistët për Korçën? Përveç se pjesën atraktive që është Korça që njihet tashmë si Parisi i vogël, le të themi edhe kuzhina tradicionale dhe një vend të rëndësishëm, gjithashtu edhe strukturat akomoduese që ju ofrojnë shërbime dhe çmime mjaft të mira, pak a shumë të gjitha, le të themi. Çfarë rekomandoni ju pra turistë, çfarë rekomandoni që duhet të vizitojnë në qytetin e Korçës apo në zonat të re? Ajo çka ne i sugjerojmë turistëve kur prezantohen në hotel është një pasqyrë e përgjithshme, le të themi, e qytetit, por janë shumë të interesuar për pjesën e muzeumeve, për pjesën e historisë, le të themi, pastaj kalon në pjesa e kuzhinës tradicionale edhe të tjera. Vinë të mirë orientuar disi,
por nuk lën pa kërkuar edhe një sugjerim nga ana e stafit të hotelit. Ka thënë një vit më parë që duket kemi një rritje? Kemi një rritje, krahasuar me vjeshtën e vitit të kaluar, me vjeshtën aktualisht jemi prag dimrit, që presim edhe dëborën e qytet, duke qenë se në zonat malore u prezantua javën e kaluar. Kemi një rritje të konsiderueshme të pjesës turizmit, shpresojmë të ecë kështu. Gjithë mirë.